Si bubullim bitrojet tona, ngrit fjala e lash qipëtare, si shpat drite, si flamur gjaku, që së drop kur para asnjë vale. Nga thellësit e shekujve të erët, u dëgjua thirrja e gjuhës sor, të bashkohemi në një sot vetëm, të rimarrim dritën që na përdor. Në manastir u ngritën burrat, trima të heshtur, zemër prej zjarri, aty u fartëtuan shkronjat tona, si armë të reja për shpirtin, arbërim. Çdo shkronjë e kalorës i lashtë, çdo timbu e kushtrim që ngjallet. Aja udhëheqëse si qiri i parë, ëja si yll në natë që s'ndalet. Dhe gjuha jonë u bë kështjerë, ku askur s'mund të hyjë pandej, bë betim në gojën e popullit, the e drejtë për çdo rrezik e terë. Roft alfabeti ynë i shenjtë, udhëheqës i fjalës dhe i lirisë, se aty ku ngrihen shkronja shqipe, ngrihet zemra e gjithë Shqipërisë.